Në hyrje të Roskovecit lartësohet një shtatore me përmasa dukshëm të mëdha dhe harmonike, me tërës fondin pasaj që është qyteti dhe kodrat me ullishtat rëthi, me një shtam mikok dhe një dorë në bel, ajo turon mirë se ardhjen jo vetëm qytet, por edhe mtej në fshatrat e tjerë të kësaj zone. Artistët e kësaj treve, legendën e famshme të bukuroshës së strumit, që ka qarkulluar në shekuj në rrëfimet dhe këngët e popullit, e kam përjetësuar edhe në këtë monument madhështor, simbol të bukurisë së femrës myzeqare, por edhe të njërinjet përjetëshme frimzuese. Historie sa ishtë interesante dhe tregohet me krenari nga bashkëfshatarët. Në kohën e sundimit otoman, bimbashit Beratit që vinte shpesh në këtë zonë, i era në kokë për bukuroshën e strumit. Nuk la marifet pa bërë për ta shtëndorë, por ajo që ndroi si trimëresh, madje edhe u armatos për të mbrojtur veten. Kur një ditë bimbashi erdhi përsëri dhe po kërcënonte tatin me këllëçtë fyti, ajo nxori nga brezi alltin dhe ia zbrazi në gjoks, duke e plasur në tokë të mbuluar nga gjaku. Që atëherë u ngrit kënga e bukuroshës së strumit, që këndohe jo vetëm strume Roskovec, por në gjithë Myzeqen. Çuditërisht në vitet e socializmit, me futjen e këngëve të reja të punës dhe aksioneve, kjo këngë po këndohej rrallë me rrallë, madje edhe ishte harruar fare. U desh vizite udhëheqësit kohës Enver Hoxhës, që t'i hiqte pluhurin legendës edhe këngës së bukuroshës së strumit. Dikush do t'habitet, por kjo është e vërteta që tregojnë edhe sot banorët e vjetër të Roskovecit. Duke dëgjuar grupin folklorik të zonës që jepej në këto raste, ai u kishte thënë organizatorëve se donte të dëgjonte këngën e bukuroshës së strumit, të cilën e kishte mësuar kur kishte qenë i vogël. Kam qenë me xhaxhain tim në strum, kishim stanin ku dimronim dhem, kishte thënë Enveri. Atëherë kam dëgjuar në një familje që xhaxhai e kishte bërë vëllam. Ka qenë një këngë e bukur dhe kishte mërmëritur gjysma recitimi e gjysma melodi e vargjet. Më shkove te burimi, u hodhe në vah. Folmoj bukuroshe strumit me shtëmba në kra. Organizatorët u turpruan, ata kishin menduar se kënga nuk i përshtate ideologjisë kohës dhe nuk e kishin vënë asnjëherë në repertor. Naturisht që Enveri u mërzit, por edhe një zgjidhje u gjetë. Kënga u interpretua bukur nga dy të moshuar në festivalin folklorik Gjirokastrës të atij viti. Që atëherë ajo nuk është ndërprerë në asnjë veprimtari artistike, dashme apo gëzimi tjetër familjar në gjithë zonën e Roskovecit, por edhe të Beratit, Fierit dhe Mallakastrës, ndërsa tani u gjetë edhe një mënyrë tjetër emblematike për jetësie, që është monumenti. Ashtu modest dhe pa shumë pretendime, Roskoveci hynë te qytetet e vegjël Shqipërisë, pse të mos themi nga ata kuriozët dhe simpatikët. Ai përbën sot një nga bashkitë kryesore të qarkut Fierit që funksionon me një status të tillë që nga viti 92. I ndodhur në dy anë të rrugës Berat Fier Vlorë, ose anë sjelltas, njëherë lokalitet, njëherë komunë, pastaj rrethem pas qytet, Roskoveci mbeti Roskovec, autentik, original në kulturën dhe etnosin e tij, bukoli, pasi jeton në së shumti me bujqësi dhe blegtori. Territori i tij ndodhet përgjatë fushës Myzeqes vogël dhe Mallakastrës së poshtme. Territori i Roskovecit ka një relief kryesisht fushoro-kodrinor, ku në veri dhe në perëndim shtrihet fusha Roskovecit si pjesë e Myzeqes, kurse pjesa jugore e tij zihet nga zona kodrinore e Mallakastrës, e formuar nga depozitimet e Semanit rreth 1.5 milion vjet më parë. Fusha e Roskovecit nuk është krejt e rrafsht, ajo vjen duke ulur nga jugu drejt veriut ku takohet me shtratin e këtij lumi, ndërsa zona kodrinore që përbet kryesisht nga flishi dhe gëlqerorë të neogjinit, karakterizohet nga një sistem bargjesh kodrinor me lartësinë 100 deri në 300 metra, të cilët ulen gradualisht derisa zhduken përgjatë fushës. Hidrografia përbëhet nga lumi Seman, disa përrengje zbresin drejti, kënete e zeze strumit dhe likjeni artificiali Kurjanit. I banuar herët si një nga stacionet kryesore të rrugës Egnatia, në Roskovec janë kryqëzuar gjatë të gjitha kohrave rrugët e komunikimit, qytetrimet, zhvillimet kulturore dhe bashkjetesa midis komuniteteve. Autori Zyliftar Hoxha sill detaje interesante, pikërisht në këtë hapësirë gjenden shumë nga vlerat natyrore, materiale dhe shpirtërore të kulturës shqiptare. Gjetjet arkeologjike, ngjarjet historike, folklori dhe monumentet konfirmojnë traditën e vjetër dhe të re të këtij qyteti që ka se ç'të dëshmojë. Ngjitur me kënet në zezë, një monument natyror pranë qytetit ndodhet kisha e Shëngjergjit. Një pasuri e paçmuar kulturore i dëshmon shumë, pasi është pikturuar dikur nga ikonografët e familjes së qetirëve të famshëm të Grabovës. Ikonostasi dhe objektet e tjera mungojnë, ndërsa në dyshemen e pashtruar të faltores, pikërisht pranë apsidës, shihen dy pjesë kolonash antike me kanelyra dhe një
pjesëmerrmëri e një kapiteli dorik të marrë nga ndërtimet antike ndoshta edhe nga qyteti i Dimalit që ndodhet aty pranë. Me i lartësi prej 7 metrash, kampanori e ndërtuar në vitin 1782 është pjesa me ruajtur e këti objekti. Dërsa në Kurjan, në kodrat më të lartëtia, aty ku syrit kap gjithë rrafshin në Myzeqes, Shpiragun dhe kodrat e Malakastës, ndodhet një nga kishat bizantine më të vjetra në Shqipëri, Shën Nikola, me afresket e pikturuar nga Nikola, Biri Onufrit. Po këtu në Kurjan 50 ca vjet më parë, u ndërtua një nga likenet më të mëdhenj dhe produktiv të Myzeqes. Rezervuar i Kurjanit pa cilën Myzeqea nuk do të quhej më hambari Shqipërisë. Gjurmët më të vjetra të jetës janë gjetur gjatë punimeve të ndryshme bujqësore, të tila janë shenjat e ujësielësi, fakt që të regon për një vend banim antik. Po këtu, në hapsirë në Roskovecit kanë dalë rënojat vend banimeve rurale si në Marinës, në Suk, në Strum, në Luar dhe në Gjeqar. Vëzhgimet e para arkeologike janë bërë gjatë viteve të luftës parë botërore, kur arkeologu Camillo Prashniker e shkeli me këmbë të gjithë gjatësinë e degës jugore të rrugës antike Egnatia. Në shënimet e tij, të cilat i gjejmë në librin Myzeqea dhe Malakastra, botuar në Vienë në vitin 1920, ai përcaktoi një teren edhe itinerarin përgjatë cilit kalonte kjo rrugë. Sipas Prashniker, në antiketet Roskovec ishte një nga stacionet e kësaj rrugë dhe mbante emrin Stefana. Ndërkohë që historia hesht për këtë vend banim të hershëm, në defterin Osman të vitit 1431, Roskovec i përmendet si trualli braktisur nga banorët, por shumë shpejt ai do të rimëkëmbej dhe rëndësia e tij do të rritej pas vitit 1683, kur qendra e Sanxhakut të Vlorës do të zhvendosej në Berat. Kështu Roskovec do të shndrohej përsëri në një stacion të rrugës që lidhte Todi qendra. Përfshirja e tij në itinerar të ri e shndroi edhe në një treg të rëndësishëm rajonal, i cili do të njihej në gjithë vendin si pazari Roskovecit. Roskoveci ka patur një nga pazaret më të mëdhenj dhe më të njohur në Shqipëri, që në mesjet e deri në kohët e fundit. Tu tregtoheshin mallrat karakterit bujqësor, artizanal dhe industrial. Në këtë treg vinin tregtar dhe blerës jo vetëm nga rajoni, por edhe nga gjithë vendi. Një veçantë e pazarit Roskovecit ishte se aty gjej edhe prodhime prej ari, argjendi dhe gurësh të çmuar, si dhe ushtronin aktivitetin e tyre dhe tregtare grosist nga më të njohurit e kohës. Roskoveci ishte njohur për rritjen e derrit, ku mbarështohej shkencërisht specia deri Roskovecit, me tradit veçantë të shprodhimi dhe përpunimi duhanit, dhe një varietet duhani njohur në Evropë ka emrin Roskoveci, kurse zona e Kurjanit ishte shkollë për kultivimin e lulediellit. Tradita vijon edhe për ullirin, e vreshtat që zënë si përfaqet konsiderueshme në zonin kodrinore të Krahinës, por pasuria me madhe është ajo nën toksore. Nafta që shfrytëzohet në fushat e Marinxës, Belinës dhe Jagodinës. Faleminderit. Thank you.